Petre Trăsița. Liridon Selmani, Kumrie Shaboni Ramadone. Dhe vazhdojmë, a kanë votuar të gjithë asambleja të cilët? Rundi i tretë dhe i fundit për këtë votim, për zgjedhjen e kryesuesit të kuvendit të qytetit të Nikupina, po fillojmë me numrimin e votave. Për? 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 Abstenim? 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 Komisioni për mbarvajtje në procesit të votimit për kryesus të kuvendit të kryeqytetit komunikon rezultatet të votimit për kryesus të kuvendit. Gjithsej, kam votuar 30 antar, prej tyre 33 votime janë të blefshme, 0 të pa blefshme, 8 abstenime, si pas votimit të asamblezve të kësaj komune, për kandidatin Femi Kupina kam votuar gjithsej 22 persona për. Faleminderit komisioni. Atëherë bazuar në legjislacionin në fuqi, siç u thash edhe më herët, në votimin e tretë, kryesuesi i kuvendit të komunës zgjedh kandidati i cili merr më shumë se gjysmën e votave të anëtarëve të pranishëm dhe që votojnë. Kandidati Femi Kupina pra ka marrë 22 vota për. Me këtë konstatoj që votimi ishte i suksesshëm. Prandaj bazuar në këtë, kam nderin dhe kënaqësinë të aftoj këtu zotri Femi Kupinën për një fjalë rasti, duke i dëshiruar e nderuara kryesuese e mbledhjes zonja Nora Klimandi. Të nderuar antar të kuvendit të kryeqytetit, të nderuar përfaqësues të mediave, mysafir të nderuar, të dashur qytetar të Prishtinës. Më lejoni t'ju falenderoj secilit nga ju për besimin e dhënë me çdo rast me rrezik zgjodhjet për të dytën herë brenda të njëjtit mandat si kryesues i kuvendit të kryeqytetit të Prishtinës. Me të vërtetë se është sot ndihem me pat dhe krenar, qoftë si politikan apo si individ, sepse për mua nuk ka nder e vlerësim më të lartë që mund të më bët se sa vlerësimi i qytetarëve të Prishtinës në radhë të parë, të cilët përmes votës së tyre më rënditën në krye të listës së përfaqësuesve të tyre. Dhe në radhë të dytë, vlerësimin tuaj antar të këtij kuvendi, sepse edhe këtë herë dhe gjithmonë, kur interesi Prishtinës bëhet interesi juaj i përbashkët, ndërsa nuk vjen në shprehje interesat politike partijake, përfitimet apo kalkulimet individuale, të propozohem dhe zgjidhem kryesues i këtij kuvendi nga ana juaj. Rrezgjedhja për kryesues të kuvendit të kryeqytetit, po ashtu është detyrim dhe përgjegjësi për mua, për shka zotohem sot para jush
dhe qytetarëve të Prishtinës, se të të vazhdoj të punoj me seriozitet dhe përkushtim maksimal për të mirën e përgjithshme publike dhe përmirësimin e jetës e qytetarëve. Kushtetueshmëria dhe ligjshmëria, transparenca dhe llogaridhënia, funksionimi demokratik dhe bashkëpunimi mirëfillt dhe ndërsjellë me secilin anëtar të këtij kuvendi në njërën anë dhe me ekzekutivin në anën tjetër, kanë qenë, janë dhe do të jenë parimet e punës sime gjatë ushtrimit të funksionit të kryesuesit të kuvendit të qytetit të Prishtinës. Prandaj, ju garantoj se do të jemi hapur për bashkëpunim të mirëfillt me secilin prej jush, në atë mënyrë që të gjitha politikat dhe mendimet në interes të qytetarëve të Prishtinës të kalojnë në për procese të rregullta ligjore, duke garantuar vendimarrjen në përputhjen me kushtetutën dhe ligjet në fuqi. Ashtu, siç është përcaktuar nga kushtetuta dhe ligji, kuvendi do të ketë rolin dhe funksionin e organit më të lartë për qytetit, përmes të cilit do të shqyrtohen dhe aprovohen politikat dhe aktet e kryqytetit për dhe vetëm në interes të qytetarëve dhe vetë Prishtinës. Pashtu nga ky vend, ju garantoj dhe i bëj me dije të gjithëve se ky kuvend nuk do të shërbej si një mekanizëm politik i cili do të mund të shfrytëzohet për materializimin e përfitime partijake apo individuale të askujt. Sepse ky kuvend nuk është makineria asnjë partije apo individi, por është organi përfaqësues i qytetarëve të Prishtinës. Mandati i të cilit buron nga qytetarët dhe i takon vetëm qytetarëve të Prishtinës. Andaj, misioni im dhe i secilit prej nesh është që të përfaqësojmë qytetarët dhe të marrim vendime vetëm në interes të qytetarëve të Prishtinës. Në fund, dua të theksoj se ndërhyrjet e politikës në organizimin dhe funksionimin e këtij kuvendi, si që ishte rasti me shkarkimin tim nga pozita kryesuesit, apo cilit do rast, kur veprimet dhe vendimet e tilla determinojnë nga njerëzit pa mandat dhe kompetencë mbi këtë kuvend, përgjësia mbi pasojat dhe efektet negative që bien mbi barrën e qytetarëve, i bartin vetë ata që janë munduar dhe mundohen që përmes manipulimit të këtij kuvendi ta tjetërsojnë dhe vetë vullnetin e përfaqësimit të qytetarëve të Prishtinës. Megjithatë, sot ky kuvend tregoi se organi më i lartë këtu është kuvendi dhe askush nuk mund të merrë në dorë bërjen dhe ekzekutimin e politikave të kryeqytetit duke anashkaluar këtë organ, kuvendin e kryeqytetit. E posaçërisht të ndërmarrë dikush veprime me të cilat rrezikohet funksionimi i rregullt i organeve vitale të komunës. Prishtina dhe ky kuvend janë dhe i përkasin qytetarë. Andaj, edhe angazhimi im do t'i përkas vetëm punës së këtij kuvendi, bashkëpunimit me ju dhe qytetarët e Prishtinës, në qëllim të bërë së këtij qyteti qytet me vlera kombëtare dhe ndërkombëtare. Qytet të dashur dhe dëshiruar për të gjithë. Andaj, dua të shpreh edhe një herë minjojen, falënderimin dhe konsideratën më të lartë për vendimin tuaj dhe zgjedhjen time si kryesuesi të kuvendit. Ju faleminderit shumë. Thank you.
Primo. Ai